Së paku 10 muaj hetime ju deshën policisë Tiranës për të identifikuar një rjet prostitucioni që drejtoj nga dy shtetase të huaja. Një ruse dhe një ukrainase shfrytëzonin së paku 11 vajza po të huaja duke u lënë takime seksuale me pages në faqen Escort Tirana. Ana Tkashenko, 27 vjeç dhe Elena Maslova pasi shfrytëzonin 11 vajza të huaja të komësive të ndryshme për prostitucion, shumat e parave të përfituara nga kjo veprimtari e palishme ja transferonin organizatorve të faqes Escort Tirana, të cilët mbeten ende anonim për policinë. Vajzat që shfrytëzoheshin u proceduan penalisht nga policia, ndërkohë që vjen puna për identifikimin e vajzave të tjera që mund të jenë pjesë e këtij rjeti prostitucioni dhe operojnë në Shqipëri. Nga intervistimi 11 të proceduarave nga uniformat blu, ato treguan se kishin muaj që kishin ardhur në Shqipëri si turiste, por në fakt shfrytëzoheshin si punonjëse seksi në apartamente të ndryshme të marra me qira. Klientët dhe kushtet e takimeve intime si dhe pagesat ndërmjetësoheshin nga faqja Escort Tirana dhe fitimet ndaheshin mes tyre. Ky është operacioni i disat i policisë të Tiranës që godet grupe të huajash që menaxhojnë punonjëse seksi nga Vietnami, Kina apo vende të tjera që operojnë në kryeqytet duke synuar turizmin seksual në Tiranë.